Mirëmëngjesi. Jemi rikthyer në studio dhe tani do të ikim në Itali, në Milano konkretisht sepse aty do të lidhemi në Skype me Eduard Ndocën, ish politikan dhe në fakt ka ndodhur një ngjarje jo fort e mirë, sepse shtëpia Eduard Ndocaj në Milano është krumbuar. Se çfarë ka ndodhur, do t'na i tregoj ai ditën e sotme. Mirëmëngjes, të përshëndesim nga studio. Mirëmëngjes. Uroj të jeni mirë, me shëndet, ti je dhe familja. Po, po, jemi shumë mirë, ju falenderoj për interesin. Më bëhet shumë qefi. Ju kishit një shtëpi tuaj, një banesë të pavarur, domethënë jetoje me gjithë vllajën në një vila, apo ishit në një rezidencë? Një pavarur, do të thotë, do të afrosh pak mikrofonin e... Ma afro pak mikrofonin e saj që po fleta, kompjuterit, telefonit, nuk e di, por kam altje, sepse duke je ti largë dhe duket me shkuputje. Po në i zanin, sepse nuk kam mikrofon dhe jem para kompjuterit. Ok. Po thoje që nga ora 2 natës, ake punit i nëtesis, ka një shkëndi elektrike, e mori zjarë dhe fati ndërhinje e shpetë zjarë fikseve, ishte që mos të kalon të matej tragedia kësaj në tese. Men, shumë interesante, sepse paske pas shpi shumë bugër, me thëmë drejtë. Edhe nga fotot që pam edhe këshu. Por zjarë fikset e kanë bërë ekspertizën, cili e shkaku i zjarit, a e dini? Akoma, jo, sepse ato përbërët të dhe jau, por në basta asaj që u diskutua e shkëndi elektrike ishte, ku është nisur epiqenda zjarit. Eduard, në atë moment ju thatë që ndodheshi të gjithë familja në shtëpi, e keni vërejtur tymin në qëfar zone ndodhi, në guzhin, diku në salon, nuk e di, në qëfar zone të shtëpis dhe në sa kohë arritët të dilnit? Ishte 2-3 vjetë në asë, në fakt, ishim gjithë në gjumë dhe zhurma që po ndodhë mbi dhoma dhe gjumë ku ne jetojmë, në banën që kujtuam se mos ishin me dhëtet hajdu dhe jo, se kishtë një zjasë, për ishte një zhurmë e madhe, dhe kur dola të shikoj në shkallë të palatit, kishte artymi dhe në gjysë dhe mëse ne kemi një talë gjithë me shpeci dhe thirëm ndërhiren policisë zjarë fikse dhe arritëm dolem në një ashtu si qishim, sepse nata dhe në gjumë gjithë, por faktën lëndimin familje as të këblajve, as të këne, s'kishte. Falëzori, po, patërështisht. Pra nuk e arritur të marrësh as gjithë nga shpia, as tesha dhe trupit? Ja, në katër e punët, ja. Në katër fundit, ja, është? Në katër punët e shkrumorë gjithka. Po ku që ndroni tani? Të njëmë të në katin e parë. Jini në katët më poshme. Me gjithë në katët e fundit kanë qenë vetëm dhomat e gjumit dhe në katët e poshme mund të jetoj. Po. Dhe në fakt, sepse ajo se qëfar të tre më shumë është prania edhe e fëmive, edhe si do dalë është ke edhe merakun, si shta edhe Eduardi që do hapen dyrës, do hapen mënyrë se si do dalin të gjithë poshtë. Ishte një ndoj moment paniku që nuk po orientojë sepse s'po kuptonin se qëfar pëndote. Në fillim me ndoa që mos ishte grabitje dhe më pas vëreve tymë në përshpi. Absolutisht ishte panik sepse zjarë një diqare pa... e mbi natyrshme, kur ishte... Po, dhe e pa kontroluar. Pa kontroluar dhe... Unë kisha dhe 3 fëmijë që ishin në gjumë të tre dhe... Pa tjetër që ishte i diqka e... Ajë moment ishte me të vërtet panik, normal, por...
arritëm të mos kemi paktën të pjesën njerëzore të kesim në kontrol, kjo ka qenë pjesë më rëndësishme. Tani unë mbaj mend në një intervistë që kemi bërë bashkë shumë vjet përpara, që ti më thoje që në Itali bashkë me vllajën ju keni një supermarket ndërtimi. Është keni akoma këtë supermarket? Do të thonë ju po, kemi akoma. Gjë që do të thotë që vazhdojmë të kemi akoma. Gjë që do të thotë që projekti i arshëm do të jetë riparimi i shtëpisë. Absolutisht, po presim përfundimin, sepse duke qenë se shtëpia është e siguruar dhe për pjesën e sigurimit, do presim përfundimin e hetimit të zjarfizme dhe do vinë që bëjmë atë vlesimin e dëmave dhe nuk kemi në gjenja së të merim që ta riparim tani për momentin të lëmë shumë, pak të një 10 ditë. Normal, dëmën, jo, kam përshtyme se dhe më shumë se sa 10 ditë, sepse deri sa të rinë përfundim zjarfikse të bëhen procedurat e siguracionit e këshu, ka ko, janë burokraci që do ndodhin, vjen keq që ju ka ndodhë juve kjo punë që duhet prisni, por një zgjidhje do jepet. Dëmën, Italia funksionon pak më mirë se sa Shqipëria. Ti dyshon vetë... Shumë më mirë. Ti dyshon vetë në një shkëndijë elektrike, apo këdhe në një gjë tjetër që të kalon në përmend? Sepse njeriu kur i ndodh një gjë tjetër fillon edhe bën analiza e bën gjëra të natyrës. Absolutisht, edhe kjo u bë si diskutim edhe me policinë dhe karabinierët se erdhën gjithë ato, por ishte edhe ato mendonin se nuk ishte në diçka që ishte bërë nga njerëzit, por diçka fatkeqësi i mjezë më tepër. Është një fatkeqësi, domethënë ka përshtypjen ju këtë banes e keni ndërtuar vetë apo e keni bler dhe e keni riparuar? Është e kemi ndërtuar dy katër katë tjera. Ma kemi bërë katër katë. E kuptoj, por sistemet që keni përdorë kanë qenë sistemet cilat i keni riparuar apo i keni bërë nga fillimi? Flas për sistemet elektrike. Jënë të bërë nga fillimi, por sigurisht në i prizë mbi ngarkuar, pa tjetër mund tjetë njësë epicendra zjarët, sepse ato prizët elektrike në plastik janë dhe potu mbi ngarkohen në zëtsia e ka të problemin që sarin. Duke qarë që... Me gjithë dhe kotë, tani Italia... ndryshe nga Shqipëria, instalimet e ujit dhe të dritave i bënd të certifikuar. Dhe më dhënë, kompania elektrike që e merë për sipër, lëshon certifikatën për gjitha lojët e probleme që mund kesh nese pas nese. Prandaj e kushtojnë shumë shtrejnë si sa mund kushtojnë në Shqipëri. Juve, besoj jeni të pajisur me këto lojë letrash, për ndaj të shkonin të kësiguracione, e për jo? Absolutisht e të certifikuar, sepse edhe ndërmatët që ka bërë impjantët elektrike është një mikë që është nga është të certifikuar dhe kjo pjesë nuk në shqetëson, sepse edhe siguracioni të ka kërkuar certifikimin e impjantëve. Kryu i kasa vetë në shpi, po që të bështë, më dhe kaloj. Ajo që dhe të pjesë është, duke shënë se është shkërmbuar totalisht, njeri ju mendonë se shfar ka pasur në një gjë për... e lam pjesën anën njerëzore, tjetës e njerëzve për të shpëtim. Pas kanë shpëtu. Por, ndoj një sen, do se diçka që të kanë gjelur me rakë, që e kisha aty dhe nuk e shpëtove dot. Po, aty kishim me pjesën, që ne kaloshim pjesën në të malë kohë, pak sepse kjo të ratë, ishte në tyre në një hobi më të hepër, dhe aty kishim gjitha të pjesën e hobi. Por, duke që se më të të për pjesë materiale, do i riblejmë që ti... Më pa pa tjere, pa tjere. Ajo me sabur are unë një ti ndiqe edhe televizionet shqiptare. Ajo fotografia e Taulant Baus, ajo do jetë tërse, në sigurinë. Kjo do thot që vazhdojmë t'jesh i vëmënd që mdaj në gjarjeve politike në Shqipëri. Absolutisht po, sepse atje kisha edhe në fakt edhe digital. Kjo, për shumë, kjo është një nërë pjesë të... E tani kur duhet të gjithë Shqipëri që... Po për 24 orë të asjelin, më mjafton të bësh një telefon. Nuk jemi largë me Italinë, me lidur, shko dhe i nërët, por të asjel dikush. Besoj se do të vinë Shqipëri, sepse do të... Po, mërë, po. Ka zgjedhje, që shumë. Po, mërë, sepse... Po, më kanë konciduar dy pas zgjedhje, sepse me tatën 14 në një zgjedhje dhe këtur në Italiku, bashkër që im është
kandidatën e Këshillit Bashkiak të Breshës. O, sa mirë. Por dhe Shqipëri po mundona që ta zëvendësojmë të pjesën e rilindjes me disa kandidatë më të mirë që mendoj se do jenë. Dhe jam i binur që të jenë kandidatë më të mirë se ato të emëruar nga partia. Aman, mos më gatëro më me politikë, se ka marë për sipër mos përzije me këto zgjedhje. Valentina, për kë forcë politike konkuron në Bresha? Për të djathtën e Italisë, është grupimi i Noi Moderat, që është forca politike, moderon për Valentina, dhe Lega e Salvinit, për të Italia, forca Italia. Se kemi... Kishim, po në Bresha kishim, që fëse ju kujtohet avokatin që ishte Bashlin që konkuron dhe për të majtën, tani kemi dhe Valentinën për djatë. I pas keni futë në halë, Shqiparët. Unë them t'i votojnë të dy, unë them t'i votojnë të dy, dhe më nënë Shqiparët, unë t'i votojnë të dy, që t'kemi dy antarë kështirit bashkjarë, se s'duen dhe shumë vota. Unë si Eduard të kam përdorë, sepse kur u kërkoj votu, më thonë jo, votoj Mata, që dhe më voto pak në Artanit. Ne, voto Tanit, dhe më mregulli, mregulli. Me jetë edhe Valentina Samir do ishte, t'ishin të dy në Këshillin Bashkiak të Breshës. Pa diskutim. Absolut, mundur, sepse në qytetin e Breshës janë rrëth 1300 qytetarë që kanë të drejtë votë, dhe për të qenë Këshilltar Bashkiak janë 300 votë, pra... Gjëtarë shqiptarë dhe bëjathire që t'i votojnë të dy, që t'i kemi të dy atë me... Të dalin një ratë parë, të dalin njërë të votojnë dhe mos t'a bëjnë si që bëjnë shqiptarët që dalin votojnë dhe votojnë italianët. Jo, pra votojnë shqiptarët e juj, dhe më thëmë, kjo është idea. Pra ndaj, këtë thirje ja bëjmë jo vetëm Breshës, por edhe gjithë të tjerëve cilët janë të interesuar për zgjedhjet e atjeshme. Faleminderit shumë, Eduard, shëndetin ratë parë, faleminderit. Gjithë mirat për ju. Një shumë suksese, mirë papshim. Mirë, se mos në gjerë të hadit Taulandit, fotografinë ati të kishtë. Ishë në regullë, gjithë ati e kishtë ati të fote, me thënë drejtë. Por a i s'ka, është dorjasht, sepse a i është për në fjerë, vetëm për para. E mbyllim. E mbyllim. Ata mbyllim. Po, po, po. Ja, i vjen Albani pas pak. Në zërin Florenca me Jessica Polo, në është për të ndjerë. Po, po, po. Ne do shimin e nëse. Nëse, nëse. Papshim. Në papshim.